أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما من الله تجد مشرش من مشروسد فلن دريمة تفين بذل الله تفوش بلوت فاشد الذين الله تفوش بتدرقور نتي محمد عليه الصلاة والسلام me familjen e tij të pasër dhe të nderuar, me shokët e tij besnik dhe me të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, i dashmion sallallahu alaihi wasallam në hadithin e saq thotë: kullu ibn adama khata wa khayru al-khata'in at-tawwabun. Çdo biri i Ademit është gjunahqar dhe gjunahqari më i mirë është ai i cili pendohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Baba i njerëzimit Ademi alayhi salam, kur ishte në xhennet dhe e theu për një moment urdhrin e Allahut subhanahu wa ta'ala, ku ndaloi që të hante nga një pemë, e kishte xhenetin të gjithin dhe ndaloi nga një pemë e veçantë. Mirpo shejtani i mallkuar e mashtroj derisa e qoj që ai ta këndështon të urdhënin Allahu subhanahu wa ta'ala në ato momente. Qëfar e gjeti Ademin alayhi salam? Ndodhe ajo që dënimi ti ishte të dite nga gjenneti dhe të vinte në tokë, në këtë vend ku robi do të vuj dhe do të heqi keq. Mirë, po nuk ishte se zbriti vetëm Ademi alayhi salam, por se bashkë me te zbriti dhe armiku i njerëzimit, shejtani i mëkuar, i cili u betu Allahu subhanahu wa ta'ala që ai do të mundohet me i deviju njerëzit. Wala udhillannahum, wala umanniyannahum, wala amurannahum, fala yubattikunna adhana al-an'am. U betu shejtani i mëkuar që do t'i humb njerëzit, do t'i qënë humb mbje, do t'i bëjë ata të bëjnë gjunahet e të rinë me shpresë, hase do rregullohen sot, hase do rregullohen nesër, derisa atë ta gjejë vdekja. Do i urdhëroj ata që ta shpërfytyrojnë krijesën Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe në një vend tjetër thonë Allahu i madhëruar, thotë shejtani: thumma la ughwiyannahum ajma'in, do të devijoj ata, do të nxjerr nga rruga e drejtë të gjithë ata. Mirë, po Allahu subhanahu wa ta'ala ja humbi atij shpresën. I thot, illa inna ibadi lejse laka alejhim sultan. Robët e mi, ti nuk ke fuqi mbi ta. Pra i cili mundohet me qenë robi Allahut subhanahu wa ta'ala, Allahu me madhin e vetë do ta mbroj dhe do ta ruaj nga shejtani i mallkuar. Duke qenë se Allahu subhanahu wa ta'ala e ka kriju njeriu me një mund për një mision të madh. E para është që është adhurimi Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i krijova gjinët dhe njerëzit vetëm se të më adhurojnë mua. Dhe një misioni tjetër është që ai të jetë një mëkëmbës, një mirëmbajtës i kësaj toke. Inni ja'ilun fil ardhi khalifa. E ka quajtur Allahu subhanahu wa ta'ala njeriu mëkëmbës. Mirë, po çfarë do të ketë si rezultat i kësaj gjëje? Çfarë do të jetë? Duke qenë se ai është për adhurimin e Allahut, atëherë shpërbimi i adhurimit kush është? A xheneti.
Po mirë po si është puna në qofë se robi do të devijoj dhe do të dali nga rruga Allahut Subhanahu wa Taala, do të kundështoj atë. Atëherë është tjeta e xhehenemi që Zoti me madhinë vet na ruaj. Punët e mira vlezën nuk janë njësoj, njerëzit nuk janë njësoj në këtë botë. Ke prej tyre të cilët punojnë shumë, ke prej tyre të cilët janë i bëjnë padrejti vetë sine, një pokete për njerëzve të cilët largohen nga rruga e Allahut Subhanahu wa Taala. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Thot Allahu Subhanahu wa Taala që na tregon edhe se njerëzit të punët e mira nuk janë njësoj, nuk janë të barabartë ata të cilët dhën përpara se të ndodhi çlirimi, çlirimi i Mekës. Wa qatal dhe luftoi për ta mbrojtur këtë fe, sikurse ata të cilët dhën dhe u mundun mas kësaj ngjarje, mas u çlirua Mekja. Ulaika a'zamu darajatan 'inda Allah. Ulaika a'zamu darajat. Ata janë më gradë më të madhe. Prandaj vëllezër, mos pretendoj njerin se ai i cili e ka marrë këtë fe në kohën kur ishte monizmi, që ishin të mbyllur me xhamiat, mos pretendoj në një që është më i mirë se ata që durun dhe e majtën këtë fe në atë kohë. Gjithashtu mos pretendoj njëri që është i barabartë me atë të cilin që kur u hapën dyrat e xhamive ishte nga të parët që erdhi nëpër xhamie. Wa kullu wa'dallahu al-husna, dhe gjithë Allahu subhanahu wa taala ka për t'u dhënë atyre mirësi, dhe gjithë atyre ka për t'u dhënë mirësi. Prandaj rrot njerëzit tek punët e mira janë me grada, mirë po ashtu si kurse janë edhe punët e mira me grada, ashtu janë edhe ato punët e qia, punët e liga janë me grada. Si kurse robi duke vepru punët e mira ngrehet lartë e më lartë tek Allahu subhanahu wa ta'ala, ashtu kur ai bën veprat e liga ai largohet si pas gradës dhe si pas asaj, dhe më thonë, peshës që ka kjo punë e ligë. I dashmion sallallahu alaihi wasallam thot, nëse robi bën një punë të keqe, atëherë ati i bëhet një pikë e zezë në zemër. Nëse ai kërkon falje tek Allahu, pendohet për gabimin që ka bërë, i fshihet. Mirë po nëse ai nuk bën tobë tek Allahu subhanahu wa taala, atëherë kjo pikë, kjo njollë e zezë ngelet. Në qoftë se do të marrësh një rrugë të bardhë dhe do të fillosh ta bësh me pika të zeza, boje boje, çfarë do të ndodhë në fund? Do të bëhet edhe kjo rroba, do të bëhet e zezë. Mirë po zemra e robit, në qoftë se do të bëhet e zezë, a ka mundësi që ajo të ketë ndrojë nga Allahu subhanahu wa taala? Do të bëhet sikur sa thon njerëzit, edhe shpirt lig. Prandaj edhe robi duhet të ketë kujdes nga ato vepra të cilat ati do t'ja nxjinë zemrën. Allahu me madhinë e vet, këto adhurime që ne i ka bën neve, nuk i ka bën thjesht obligime që ti e kryen, por se ka sjell me to një njerësi të madhe. Në shpeshherë një gjë që çdo adhurim thot Allahu subhanahu wa taala falë të gjunahet. Allahu me te të ngrenë grada, në qovë se robi merë abdes në shpi dhe njësët për në gjami, nuk e bën një hap, vetëm se i ngrehet ati në grada, edhe nuk e ujkëmbën, vetëm se ati i bjen gjunahet. Në një vend tjetër, kur shofim për abdesin, kur merë robi abdes, atër gjdo gjymëtyr që ta lajë robi, ati i lahen gjunahet. Ati i lahen gjunahet. Po gjithashtu i dashmion sallallahu alaihi wasallam, thot, as-salawatu al-khams, pes namazet, wal-jum'atu ila al-jum'ah, dhe jumaja deri të juman, wa ramadan ila ramadan, dhe ramazani tek ramazani, mukaffiratun lima bejnehuma, janë false për ato që janë një dispyre, i dha qëtu një betim kebaj, janë false të gjunaheve, nëse largohet robi të vajave. Pra ka vequ disa gjunahe, ka vequ prej tyre disa gjunahe. Innel hasenati ju dhip në seje atë, të mirat largojnë të qia, dhe këshu është proporcioni vajdashme.
Sa më shumë vepra të mira të bësh ti, aq më shumë vepra të liga lën. Dhe kundërta, nëse ti do të rrish duke bërë veprat e liga, edhe nuk do të kthehesh tek Allahu subhanahu wa taala, atëherë zemra jote është në rrezik të nxehet, të nxihet. Edhe nëse ajo nxihet, përfundimi nuk do të jetë i mirë. Dhe kjo është ajo që i lipset robit, që i lipset besimtarit, që nëse bën ai një punë të keqe, le të bëjë një punë të mirë më saj se inshallah Allahu me mallin e vet ia fshin këtë punë. Mirë po kjo hadithi që përmendëm, i dashmion sallallahu alaihi wasallam veçoi disa gjunahe të mëdha. Si është puna? Gjunahet vlezën të dashur janë të grada, nuk janë gjunahet i saj. Ashtu si kurse njerëzit të feja Allah nuk janë i saj, ai i cili ka qenë më i vjetër në fej nuk është si ai që është i riu. Ai i cili ka punu shumë, i largohet veprave të liga, bën shumë namaz, agjeron shumë Ramazan, nuk është ai si ai i cili i len mazdore këto. Pra, edhe gjunahet janë të grada të vajdashun. Neve në Kur'anin familjar kemi shumë histori ku Allahu subhanahu wa taala ka shkatruar popujt të tërë, ka shkatruar popullin pse? Sepse ata bëshin një gjëra të madh. Prej tyre është populli Shuajbi i cili hante dhe mente në peshore, edhe në matje, hante në pesh. Dhe historia është në Kur'an. Në vend tjetër, adhuroshin putat, nuk e adhuroshin Allahun subhanahu wa ta'ala, si kurse është populli i Adit, populli i Nuhut. Pra ka shkatrua Allahu subhanahu wa ta'ala, popujt të tërë. Pra çështja nuk është aq e thjeshtë, sa që robi boni gjunaha se Zoti është mëshirues. Jo, në është ky gjunah që ti bëre, mund të jetë shumë i madh, që ti ta kesh hak dënimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, وكذلك اخذ ربك اذا اخذ القرى وهي ظالمه ان اخذه اليم شديد اذا كشو اش دنيمي الله سبحانه وتعالى كزبرت ني vendi zullumqar me vërtet dënimi i Allahut është i dhimbshëm është i madh i fort çështja nuk është aq e thjeshtë الله سبحانه وتعالى thot in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukeffir ankum sejjiatikum, nëse ju i largoheni atyre gjunaheve të mdhaja, i ka cicu gjunahe të mdhaja, ju falim juve të dhëmja. Wa në të khikru mu të khalen kerima, do t'ju shpijem ju, do t'ju fusim në një vend të begat, në një vend të mirë, në një vend të bukur. Pra nëse robi i largohet atyre të cilat quhen, konsiderohen si gjunahe të mdhaja, cilat ne do të lalemi të mësime tona, atëherë Allah subhanahu wa taala, ato gjunahe të vogla, i falë me namazin, i falë me zekatin, i falë me sadakan, i falë me abdesin, i falë me punën e mirë, i falë me busqeshen që e vllajt musliman, ja, ti falë të gjunahe, kur ti i fërkon kokën jetimit, i e busqeshje, i heqin brejnë bisikletin i besimtari, një mund dikë, pra veprat e mira, i ke falje, nëse ti do t'i largosh gjunahe me të mdhaja. Një ditë për i ditësh, një burë shkoj të profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe po e pyste pra ato gjërat të cilat ja ka bërë bindim Allahu subhanahu wa taala. Masi u siguru tha, a ti e dërgumi Allahu? I thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, po, a me të vërtet i qoj beja ti, ty Allahu të ka dërgu që neve, në jamë është do më thonë të shpallje, të ka urdhru Allahu që ne të falim 5 vakte namaz, të ka urdhru Allahu që ne të agjërim muaj në Ramazanin, që ne të japim sadaka, një zekati, një mas të cakume, që ne të bëjmë haq nëse kemi mundësi, po i thotë i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, a kam gjë tjetër i thotë? Jo i thotë i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam, vetëm nëse ti shtonë, bënë vepra tjera, shtesë, po obligimet farzët, ato që i kjetë dëndryushme nga Allah subhanahu wa ta'ala, këto janë. Atëherë, qëfar thot ai burri? Thot, vallahi, nuk kam për të shtua, as kam për të me për i tyne. Qëfar thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam? Thot, eflaha wa bihin sadak, do fitoj, në qoftë të se, ai do t'i përmbahet. Pra në qoftë se ai do i rri korrekt, tyre 5 namazet, do i japi zekatin, dhe në agjeroj muaj në Ramazanin, atëhere, a i do të fitoj dhe do të futet në gjennet.
Mirë po kur, nëse robi i largohet këtyre gjunaheve të mëdha, sepse këto gjunahe të mëdha kanë një pyetje, këtë gjë na transmeton, na tregon edhe i dashur sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tjetër, ku thotë nëse robi i largohet ka shirku, nga adhurimi Allahu subhanahu, nga adhurimi tjetër kujt përveç Allahu subhanahu taala, me i bo Zotit çop, ai ka kriju ty, ti shko falenderon tjetër kënd përveç Allahu subhanahu taala. E fal namazin, agjëron Ramazanin, i largohesh gjunaheve të mëdha, atëherë do të hysh. Mirë po nëse ti do të bësh gjunahe të mëdha si është puna, a këtu çështja është me rrezik? Çështja në të vërtetë është me rrezik. Thot Allah subhanahu wa ta'ala alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa lamam. Ata të cilët i largohen atyre mëkateve të mëdha, pislliqeve, flisinave, përveç atyre të voglave, e cila sikurse e thon, është pjesë e njeriu. I dashnio ka thonë, nëse ju nuk do të boshit gjunahe, atëherë Allah subhanahu wa ta'ala do t'ju largonte dhe do të cilte të tjerë, të cilët bëjnë gjunahe dhe i kërkojnë falje Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra çdo rob i Ademit ka për t'i bëjë gjunahe. Mirpo mos arri ka ato gjunahe të cilat janë të rrezikshme. Çfarë janë gjunahet të mëdha? Po një gjë shpesh gjunahet të mëdha, gjunahet të mëdha. Kush janë gjunahet të mëdha? Gjunahet të mëdha vëllezër janë ato mëkate të cilat i dashnion sallallahu alaihi wasallam i ka bashkangjit me dënim të madh në dynjë ose në ahiret. Kan dënim të madh. Zinaja për shembull, ka dënim në dynjë, po do dënim në ahiret. Që gjukohet, aj që vret, aj i cili bën magji, pra ka dënim të madh, aj i cili bën shokë Allahu subhanahu wa ta'ala, bën shirkë, po aj nuk futet në gjennet, aj që përjeqëm zakë gjehenemit, aj i cili bën shirkë. Inna Allah e la jaghfiru, a ju shërake bihi, wa jaghfiru madhune, dhali këli me njësha, Allahu nuk e falë nëse i bëhet shokë ati, në adhurim, nuk e falë Allahu subhanahu wa ta'ala këtë gjuna, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ifal atyne të tjerëve çfarë duhet. Edhe ai ti bën gjunahe të mëdha përveç shirkut, tek mëshira e Allahut subhanahu wa taala futet. Mirpo i dashnjon sallallahu alaihi wasallam i ka përmend disa gjunahe në dënim. Edhe këto janë ato gjunahe të cilat janë të rrezikshme. Janë problematike vëllezër të dashur, që kanë nevojë për i diçka më tepër, jo thjesht me bëj vepër të mirë. Innal hasanati yudhibna sayyi'at. Jo vetëm që robi të bëjë një vepër të mirë, edhe kjo vepër e mirë do ta lajë atë veprën e keqe. Jo, jo, ka nevojë për i diçka më tepër. Një histori shumë bukur na tregon i dashnjon sallallahu alaihi wasallam për sakrificën që bën robi me u kthy tek Allahu subhanahu wa taala. Thot, përmend, i dashnjon sallallahu alaihi wasallam tregon historinë i burrit vrasës. Kishte vrarë 99 veta. 99 veta. Kati, vrasës. 99 veta i kishte futur në dhem. Shkon te njëri i cili ishte asket. Mur, u fal. Adhuron te Allahu subhanahu wa taala. Po dije nuk kishte. Edhe është problem kur robi fol pa dije, se nëse fol pa dije e çon robin humbje. Ate robi ku ka i një mesele, ka i gjohë, qëkoj të pysi atë që di, se po pyte atë që s'di, po pyte një randin, atë qitë preferje, të devion që në bumbje. Shkoj e pyti këtë askeni, tha, unë jam i njeri që këmë vra 99 veta, a ka falje për mu, a ka tobe? A i direk, jo, si ka mundësi, 99 që? A ne kërkom në tobe ke zoti? Po ku e di ti, mëshirë Allah, të është, a që mëllë dhe sa që dit në kiametit, e ne shejtani ka përgjatë kokën, se mos e ka plën, mëshirë Allah subhanahu wa ta'ala. E në thotë, në thotë, në kam po, po i bëj i qitë me këtë. E vraun atë, i hipu. I kërceu dhe mori atë. A i në thotë, në t'i kështë vra, se kështë problem dhe i bëj i qitë. Mirë po prapë, zemra ati nuk ishte e qepë. Nuk ishte e qepë. A i do të më këtë ka Allah subhanahu wa ta'ala. Shkoj mirë po këtë herë pyti i një diqën. Po më rrë i thotë, si më nuk ka tobe për ty? Po qarë? Jo thjesht të botë ova o Zotë, unë kërkoj falje dhe nuk thejnë më ke vrasja. Po i thoti diçka tjetër. I thot, a e veni ku jeti nuk është veni mirë. Pra ta i shko në filan vend, sa ati e njerës mirë. Pra hi ka kjo vend, i cili të qonë ty në zullumë. Të ka botë ty vrasës.
shkon në vend të mirë ku ka njerëz të cilët adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Edhe në të vërtetë nisët mirë po rrugës i vjen vdekja. Po tash ti vin engjëjt e dënimit dhe engjëjt e mëshirës. Engjëjt e mëshirës me urdhër se është nisë për tobe. Engjëjt e dënimit se ishte i gjinç. Kishte vrarë 100 veta. Pra nuk ishte e pakët. Mirë po, i vjen ku qonë Allahu subhanahu wa ta'ala një engjëll në formën e njeriu si gjykatës. Edhe i thonë, ma dhe një herë larkësi nga dy vendet, ke kush vend tjetë më afer, ata le ta morin. Në qovë se është më afer ati vendit mirë ku ishte njësë, ta morin engjëll e mëshirës. E në qovë se është më afer ati vendit keqë, le ta morin engjëll e dënimit. Dhe kur i matëm, pa në qaj, i plëmi ishte ma afra ti vendit mirë. Tobe e sinqerë, pendimi sinqerë, pra nuk mjaftoj thjesht pendimi për te, por sa i bëri një sakrificë tjetër, doli u largu ka veni dhe. Pra vlaj dashu nëse robi do boj një gjinat të matë, nuk mjaftoj thjesht me thonë, o Zot, më falj se kam bo këtë gjinat, por se ka diçka, e para, duhet që ajtë bëhen pishman për këtë gjinat që ka bo. Dhe si kur se transmitohet nga Ibni Mesrudi, i dashmion ka thonë, e me dhe mu dërbe, piklimi me të hartë pishmon që ti ke boj gjatë, i vej për të keqe, është tobe, është kërkim falë, tek Allah subhanahu wa ta'ala. E dyta me elon atë i gjunahën, mos rifo, o Zotën falë edhe vazhdo ke i gjunahën, o Zotën falë edhe vazhdo në akoma, o Zotën falë edhe prapë ke lotët e kemës, jo. Kur thush, o Zotë në falë, se të elej këtë gjuna, mos e bo mo atë gjuna. Mos u kthe mo të kaj. Gjithashtu, ti esh i vendos që ti mos të kthesh mo kja gjuna. Me vendosëmëri. Gjithashtu, në qovë se ti ke hynë hak me njeriu, ti kthesh ati i hak në vajdashmë. Pra ne i dashmion sallallahu alaihi wasallam, qëfar thotë, në qovë se dikushi, i ka hynë hak i njeriu, atëherë të shkoj t'i kërkoj ati halallikun për para se dvitit në kiametit dhe s'ka atje, as dirhem, as dinar, nuk jeme që t'ja këthesh hakun ati, dhe ja këthesh me i diqka më madhe, dhe ja këthesh me sevapet t'uja të cilat janë shtrejta. Robin dit në kiametit për i sevap dhe gjëzdisi gjithë njerëzit, për i sevap, se të cëmat sevap, anën pëshorja, për morja të sevap fitoj. Pra janë shejta se vabit, më në qovë se ti, i hynë hak njerëzve, edhe nuk i kërkom halodimun atyne, si është puna jo të ditë në kiametit, ku i dëshpion se vëllar e sreme, ka qujtë prej atyre të falimenturve, prej atyre të cilët dhe dhvim me se vabit më dojëm, i po ka hynë hak njerëzve, edhe dhe javim të se vabit, edhe më kje që është kur ti skemo se vabit që në udhohen me lahachet, e të morësh e të bashkë në kuriz, gjunahet, edhe tjerve. Pra ndaj lajdashun, tu është kjo rëndësia që robi i njohi këto gjunahe të mëdhaja. Që ti di, ti largohet, tu ruhet atyne, sepse nëse robi dhe i ruhet gjunahe të mëdhaja, atëherë e shpresojmë që këto vepra të mira që ai bot i laja të gjunahe të vogla, të cilat janë pjesë e njeriu. Mirë po nëse robi nuk i largohet këtyre gjunahe të mëdhaja, që është e ti në të vërtet, dhe të jetë me rrezikë. Me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, mësimin tjetër do të fillen me një nga gjunahet më të mdhaje që i ka përmen profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe ajo shirku, gjunah ky të cilin nuk e falë Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po nuk është të thonë që është thjesht robi t'i boj sejgjë ose të falenderoj tjetër këmë përveç Allahu, të adhuroj tjetër këmë përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, mirë po ka dhe shumë gjëra të tjera që në është ta robi, pa dije mund t'i boj edhe në jetën e ti përdiqme të cilat mund futen ke ky gjunah i madh. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që neve t'na fali dhe t'na mëshiroj. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që këto me gjinise e këto ndenje t'i boj të bëgata, na lërgoj Allahun subhanahu wa ta'ala nga gjunahet e mëdhaja, na i fali neve gjunahet e vogla dhe në ngrejë dhe gravët në gjennetet e larta, sallallahu wa sallim, mubarik ala rasulina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah, Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah.